Sigur edhe do të bëjmë gjithmonë, deri sa ta gjejmë se cilin person. Kemi me marrë edhe diçka tjetër këtë muaj? Kena probleme serioze me parën organizatë. Neve nuk na vynë ndihmat as fundet. Neve na vynë puna. A nuk peshet që asnjëna nuk jena mira? Kam të dashtë me nisë një punë me kretë gratë e krushës. Me maru a i varë për me shqipë. Na i varë kena maru të njëtën. Që të punë ndi me kry mas mire. Po thojnë, ti shko në agimi gjallë, marre i kishar për teje. Qka do që të bëjsh, e rokë këtë familjen. Nëse si e t'ju bëhe slab djallin tem, unë hala jam gjallë. Njerëzit ngojnë, iken, si do mos kur tutën. Qushmuj me ditë që dhe ato e kanë gjujtë. Qka nëse ka iknohen? Vetë nuk mund është mi kry këto. Në ke lypë me t'një mua ju. Qysh për shkon, gra? Lirë, lirë. Ja bajmë në diqysh. Veshtina kalzona më nëshme shqip, tjera të kretë në i krymë. Për mërat, lumë shindurë. Spëpojmë.